Kështu që në bazë të këtyre hulumtimeve të cilat i kemi bërë, natyrisht kemi marrë në konsiderat periudha 30 vjeçare, do të thotë duke fillu nga vitin 1961 deri 90, pastaj 91 edhe deri në vitin 2021. Dhe në bazë të këtyre do të thotë treguzve të cilat i kemi analizuar, kemi konstatuar se temperaturat në territorin e Kosovës janë në ngritje apo janë në suaza të atyre regionale apo globale. Dhe nuk është ekskluzive tani më se temperaturat në Kosovë deri në vitin 2015 kanë qenë më të larta se mesatarjet 30 vjeçare, edhe atë për 0.96 apo rreth 1 grad. Ndërsa Prishtina, për shembull, si kryqendër, natyrisht me zhvillimin apo ekspansionin e saj zhvillimor, të cilin veç e shohmi apo e vrejmë çdo ditë, do të thotë është në suaza të 1.4, gjithsesi 1.5.